Shënohet viktima e 4 nga koronavirusi në Shqipëri, ndrojnë jetë 2 pacientë që ishin në terapi intensive, një tjetër është në vdekje klinike. Shkojnë në 104 numërit të prekurve nga COVID-19, harta zhurojët edhe me Vlorën dhe Shkodrën, kryeministri paralajmëron se raste do të rriten. Vjojnë grumbullimet në markete dhe tregje, situata duket më e përmisuar në Tiranë, por në qytetet e tjera njerëzit nuk heqin dorë nga shëtitjet. Asad. OBSH siguron se koronavirusi nuk transmetohet përmes produkteve ushqimore, vetëm mjaftë rekomandohet të ruajtja e higjienës nga konsumatorët. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. 2 pacient kanë humbur jetën gjatë orëve të fundit në spitalin infektiv, duke çuar në 4 numrin e viktimave nga koronavirusi në Shqipëri. Një 43 vjeçar nga Kavaja që ndroi jetë sot në mëngjes nuk vuante nga sëmundje të tjera, ndërsa një moshuar nga Kuçova kurohej prej kohësh nga disa sëmundje. 2 javë pas shënimit të rastit të parë me koronavirus, Shqipëria ka përjetuar ditën më të vështirë. Në 12 orë të fundit janë shënuar 2 viktima nga COVID-19, duke çuar numrin e të vdekurve në 4. Rasti më tragjik është humbja e jetës së një 43 vjeçari i cili nuk kishte asnjë sëmundje tjetër përveç obezitetit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 43 vjeçari nga Kavaja ndodhi në terapi intensive. Por mbrëmjen e së dielës gjendja e tij shëndetësore është përkeqësuar e mjekët e vendosën në frymarrje të drejtuar. Pavarësisht përpjekjeve mëngjesin e sotëm, 43 vjeçari i cili ishte kthyer vetëm 2 javë më parë nga Italia, humbi jetën. Mbrëmjen e së dielës humbi jetën edhe një 71 vjeçar nga Kuçova. I moshuari vuante nga kanceri në mushkëri, diabeti e hipertensioni. 71 vjeçari ishte shtruar më herët në spitalin Shef Qendroqi, ku pas trajtimin mjekësor u kthye në shtëpi. Gjatë orëve të fundit, ai pati një komplikacion të menjëhershëm kardiak. Pak orë pasi ndroi jetë, trupi 71 vjeçarit u dërgua në Kuçovë e në ceremoninë mortore të mbikëqyrur nga policia mori pjesë vetëm bashkëshortja. Mëngjesin e së hënës, Ministria e Shëndetësisë njoftoi edhe rastin e 5 të humbjes së jetës për shkak të COVID-19. Por vetëm pak orë më vonë ajo e përgënjështroi këtë lajm, duke saktësuar se 61 vjeçari kishte pësuar vdekje klinike. Njëri nga rastet sot në mëngjes ka bërë vdekje klinike, vdekje që zgjati, relativisht gjatë, por pa e humbur shpresën e personelit shëndetësor të mjekëve reanimator për ta rikthyer atë në jetë. Fatmirësisht u rikthyer në jetë, por vazhdon të jetë ende rënd. Mjeku Piperos sqaroi se situata e pacientëve në spitalin infektiv varion nga persona që janë drejt shërimit tek ata që ndodhen në gjendje të rëndë. Ai garantoi se mjekët po bëjnë çdo përpjekje në betejën kundër COVID-19. Ka shkuar në 104 numrit të prekurve nga koronavirusi në Shqipëri, 15 persona rezultuan pozitiv pas testeve laboratorike, ndërkohë që në hartën e qyteteve të prekura u shtuan edhe Vlora dhe Shkodra. Aktualisht vetëm 3 nga të shtruarit në spitalin infektiv janë në terapi intensive. Zgjerohet harta e zonave me të infektuar nga virusi COVID-19. Këtë të hënë janë konfirmuar edhe 15 raste të reja, duke çuar në 104 numrin total të infektuarve në vend. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 raste të reja pozitive në 45 testimet kryera. Harta e të prekurve nga Covid shtrihet tashmë edhe në Vlorë dhe zgjerohet në Tiranë, Durrës, përveç rasteve të zbuluara të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik në vendet si Lushnja, Kavaja, Fieri, Rogozhina, ku po punohet pa u ndalur nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive dhe ndërprerjen e transmetimit të infeksionit. Ndërkohë Silva Bino nga Instituti i Shëndetit Publik ka dhënë detaje lidhur me personat që ndëruan jetë, ndërkohë që shkon në 5 numri i qytetarëve të shëruar. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 49 pacient, të cilët janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, përveç 3 pacientëve të cilët ndodhen në reanimacion, në shërbimin e kujdesit intensiv, ku 2 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Në 24 orët e fundit, kemi pasur 2 vdekje,
nga të cilat një rast është nga Kuçova, po ku infektimi i tij ka ndodhur në Tiranë. Dhe natyrisht në Kuçovë nuk kemi pasur zinxhir të transmetimit të infeksionit deri më tani, dhe një 43 vjeçar i cili ka ardhur nga Kavaja dhe që vuante nga obeziteti. Por për t'i paraprirë situatës e cila po përshkallëzohet nga dita në ditë, ministria ka vendosur që të ngrijë 2 çadra pranë urgjencës së QSU-ts. Ne kemi vendosur që të ngrëm çadra të triazhit mjekësor përpara urgjencës së QSU-ts dhe përpara urgjencës së spitalit të traumës. Aktualisht jemi duke përfunduar trajnimin e ekipeve që do të vendosen në shërbimet e triazhit në çadra. Sipas të dhënave zyrtare deri më tani janë kryer 856 testime, ku Tirana kryeson me numrin më të lartë të prekurve me 68 të tillë. Situata e koronavirusit në Shqipëri është rënduar pas rritjes së numrit të viktimave. Ne do të lidhemi tani me gazetaren tonë Alba Xhani, e cila ndodhet në spitalin infektiv. Alba, përshëndetje. Pranvera, të përshëndes. Nga çfarë sëmundjesh të tjera vuanin 2 pacientët që kanë humbur jetën gjatë orëve të fundit, Alba? Fatkeqësisht në 24 orët e fundit këtu në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza kanë ndërruar jetën 2 pacientë të prekur me virusin e ri COVID-19. Pacienti që humbi jetën ditën e sotme është një 43 vjeçar me origjinë nga Kavaja, i cili ishte vuante pra nga obeziteti, ndërkohë që gjendja e tij ishte komplikuar dhe mëngjesin e ditës së sotme ai nuk mundi që të mbijetojë agravimin të gjendjes së tij shëndetësore. Ndërkohë mbrëmjen e kaluar një 71 vjeçar nga Kuçova humbi jetën pasi vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese me virusin e ri COVID-19, i cili po i agravonte gjendjen. Ai ishte i prekur ai vuante pra nga tumori në mushkëri, nga hipertensioni si dhe nga diabeti, të cilat e rënduan më tej gjendjen e tij. Mesditën e sotme trupi i tij u dërgua në qytetin e tij. E kuptoj. Ndërkohë, Alba, Ministria e Shëndetësisë njoftoi se dhe një 61 vjeçar ndroi jetë, por më pas informacioni ndryshoi duke saktësuar se pacienti ishte në vdekje klinike. Si paraqitet gjendja e tij në këto momente? Gjendja e 61 vjeçarit nga Tirana që mesditën e sotme u deklarua sikur kishte humbur jetën nga virusi i ri COVID-19, më vonë u përgënjeshtrua po nga Ministria e Shëndetësisë, e cila deklaroi se gjendja e tij është shumë kritike tani, por ai kishte prapësoi vdekje klinike. Tani është 24 orë, në 24 nën mbikëqyrjen e bluzave të bardha dhe nuk dihet se si do të vijojë gjendja e tij shëndetësore. Ndërkohë do të jemi në përditësimin e të dhënave të autoriteteve shëndetësore për gjendjen e tij. Ndërkohë më lejo të them që këtu në spitalin infektiv ndodhen 49 pacientë të shtruar, të cilët janë të prekur me virusin e ri, ndërkohë 3 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive. Si paraqitet gjendja e tyre të cilët janë në terapi intensive, ndërkohë Alba, ka një ndryshim nga hera e fundit që ke raportuar apo vazhdon të jetë po ashtu? Para pak minutash autoritetet shëndetësore raportuan për gjendjen e tyre pra që ndodhen në terapi intensive, por ndërkohë nuk bëjnë të ditur nëse janë në intubim apo thjesht në terapi. Ndërkohë do të jemi gjithkohës në updatimin e të dhënave të autoriteteve shëndetësore për gjendjen e tyre. Ndërsa pjesë tjetër e të prekurve janë në gjendje të stabilizuar dhe pa probleme të veçanta, pak në kështu raportuan të dhënat e ministrisë. E kuptoj. Mirë, Alba, faleminderit për të gjitha informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Kryeministri Rama ka paralajmëruar sërish një rritje të ndjeshme të prekurve nga koronavirusi. Shqipëria sipas tij ka hyrë tashmë në javën e 3 dhe më të vështirë, ndaj sipas tij të gjithë duhet të zbatojnë rregullat e karantinës. Pas rritjes së numrit të viktimave për shkak të koronavirusit, kryeministri Edi Rama lajmëron se Shqipëria ka hyrë në fazën e saj më të vështirë. Nga zyra kryeqeverisë pohoi se humbja e jetëve njerëzore dhe rritja e numrit të infektuarve është e pashmangshme. Tani hym në fazën e shpërthimit më intensiv të atyre bombave në trupin e njerëzve të prekur. Do të humbasim njerëz, nuk e di se sa, askush nuk e di askund, por nuk duhet në asnjë mënyrë të humbasim një mal me njerëz, kurrën e kurrës. Dhe këtë e kemi ne në dorë, e kemi në dorë vetë dhe ka në dorë secili prej nesh. Si në çdo dalje të tij, kreu i qeverisë kritikat i pati për ata pak njerëz që nuk i binden masave shtrënguese, kundër transmetimit të sëmundjes COVID-19 nga njerëzit teksa qëndrojnë në radhë për ushqime apo produkte farmaceutike, duke mos respektuar distancën. Kush ka menduar se kjo luftë do kaloj pa humbje jete, e ka menduar gabim, dhe kush nuk e ka marrë vesh akoma që virusi
do të prek shumicën prej nesh, si kudo në botë. Çfarë do të bëjmë ne? Nuk ka qenë i vëmendshëm. Të papindurve, Rama u kujtoi se koronavirusi nuk prek vetëm të moshuarit, por edhe të rinj. Arsye kjo për të mos neglizhuar asnjë masë mbrojtëse. Qytetarët janë dytur sërish në dyqane dhe supermarkete për të furnizuar me ushqime, megjithatë duket se është ulur fluksi i lëvizjes në rrugë krahasuar me ditët e kaluara. E hëna riktheu lëvizjet në kryeqytet pas izolimit 2 ditor. Situata në markete, furat e bukës dhe njësitë e tjera të tregtimit ishte pak më e përmirësuar, por përsëri njerëzit qenë të shumtë. Në tregjet e fruta perimeve, qytetarët mbajtën radhë duke mos respektuar distancën, si mas parandaluese kundër përhapjes së koronavirusit. Janë okej. Pastaj kanë dorë njerëzit, nëse grumbullohen apo mbajnë punë dhe ikin punë në tyre. Deri tani shumë mirë. Tani të shohim sot dhe është që me frikë sot, ka që marrë veç lajmi për 2 të vdekur. Dakord jemi, mjaftueshme për një pjesë nuk e di, për vetë time jam në rregull. Forcat e policisë dhe ato të ushtrisë ishin të pranishme për të këshilluar njerëzit në ruajtjen e distancës mes njëri tjetrit. Shumë qytetarë u shprehen të friksuar, por thanë se nuk mund t'i evitojnë plotësisht daljet, pasi u duhet të furnizohen me ushqime. Kemi shumë frikë. Masat janë shumë të mira, po ne kemi halle. Po orarët është shumë mirë në rregull. Është po mjaftueshme realisht sepse nga që bëhet radhë qata, po s'kemi çfarë të bëjmë të detyruar të dalim. Edhe në filialet e postës shqiptare nuk munguan radhët. Me gjithë masat e marra për t'u dërguar pensionin në shtëpi, të moshuarit janë paraqitur sërish në sportele. Pas përfundimit të orarit lëvizjes, rrugët e Tiranës u boshatisën dhe qytetarët u rikthyen izolimit. Por në qytetet e tjera të vendit duket se qytetarët nuk janë ndërgjegjësuar ende, përveç fluksit në tregje nuk kanë munguar as ata që kanë zgjedhur të bëjnë shëtitje. Ndërsa numri viktimave në vend nga koronavirusi po rritet, qytetarët vijojnë të jenë të pandërgjegjësuar mbi rrezikun që u kanosat. Grumbullime njerëzish pati mëngjesin e kësaj të hënë në tregje dhe marketet e Vlorës. Shumë prej tyre nuk respektuan as minimumin e rregullave dhe mbi të gjitha nuk ruajtën as distancën me njëri tjetrin. E njëjta situatë u paraqit edhe në Fier. Qytetarët shfrytzuan orarin e lëvizjes për plotësim të nevojave bazike. Ndërkohë më të ndërgjegjësuar kanë qenë qytetarët që janë paraqitur pranë filialeve të bankave. Grumbullime masive njerëzish pati edhe në supermarketet e Korçës. Ndonse në këtë qytet u konfirmuan 3 rastet e para me koronavirus, qytetarët vijojnë të neglizhojnë rekomandimet e autoriteteve. Lëvizje të shumta qytetarësh u shënuan edhe në Berat, Shkodër, Lezhë, Fushkruj. Pavarësisht apelit për të qëndruar në shtëpi, të shumt ishin ata që u pa në rrugë duke rrezikuar përhapjen e virusit. Ndërkohë në Durrës, Elbasan e Burrel lëvizjet ishin më të kufizuara, ndërsa shumë pika tregtare qytetarët mbajtën në radhë. Policia dhe ushtria patrullojnë në rrugë për të ndëshkuar të pabindurit që thyen izolimin. Ne do të lidhemi tani me gazetarin Esido Barkaj për të mësuar më shumë rreth situatës së orëve të fundit. Esido, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, ku je i pozicionuar tani dhe si duket situata aty? Ka një ulje të fluksit të qytetarëve sot në raport me ditët e kaluara? Në fakt ne jemi pozicionuar pranë tregut të medreses si shnihet ndryshe, një zonë mjaft e frekuentuar nga ana e qytetarëve. Ndryshe nga orët e para të mëngjesit dhe të paradites, në orën 13:00 ku i gjithë vendi u fut në izolim të plot, duket se ka bërë efekt dhe në këtë zonë, pothuajse në të gjithë Tiranën. Janë të pakta ato kalimtarë të cilët vënë re në rrugët e Tiranës, po ashtu dhe automjetet janë tepër të pakta. Në krahasim me orët e para të mëngjesit, ku qytetarët u dyndjes aktivisht në tregjet e Tiranës duke shkaktuar dhe problematika me efektivet e policisë dhe autoushtrisë për shkak se nuk respektonin distancën mes tyre, ose në tregjet e fruta perimeve ku nuk manin doreza dhe mask për të mbrojtur nga Covid-19. Ka pasur të ndëshkuar për shkelje të rregullave të izolimit e Sido?
Në fakt, gjatë 24 orëve të fundit, sipas të dhënave të fundit nga ana e policisë, janë dëshkuar 278 shtetas pra qytetarë të cilët lëvizin këmbësor ose me biçikletë pa ndonjë arsye ose emergjencë. Sa i takon automjeteve pra shoferëve, janë 20 persona të cilët janë dëshkuar me heqje të patentes për shkak se nuk kanë zbatuar urdhrin për të mos lëvizur në oraret e ndaluara, aq më tepër pa lejen e strukturave përkatëse. Ndërkohë që janë gjobitur dhe 3 administratorë lokalësh pasi kishin mbajtur aktivitetin e tyre hapur ndërkohë që nuk lejohet. Policia shprehet se është vendosur në luftën kundër Covid-19 duke marrë masa dhe duke sensibilizuar të gjithë qytetarët, por nëse vëmë re shifrat gjatë 24 orëve të fundit ku janë gjobitur 278 shtetas, ndërkohë që e diela ishte komplet në izolim total, duket se ende qytetarët nuk janë sensibilizuar me rregullat e vendosura. E kuptoj mirë, si do orari i ri i qarkullimit është nga ora 5 mëngjesit deri në orën 13, kështu do të vazhdojë edhe për ditët e tjera apo ka një ndryshim plani? Mesohet se ky do të jetë orari tashme për qytetarët, masa ndjes shtrënguese kjo për shkak të mos ndërgjegjësimit të tyre. Por orarit janë të ndara pasi ora 5 mëngjesit deri në orën 8 do të jenë për të gjitha makinat të cilat janë të pajisura me leje për të shkuar në punë siç është administrata apo kompanitë të tjera, ndërkohë kthimi i tyre do jetë nga ora 12 deri në orën 13, ndërsa për qytetarët, për këmbësorët është ora 5 mëngjesit deri në orën 13:00 ku janë të lirë të lëvizin vetëm për detyrat dhe nevojat e tyre emergjente, pra për të furnizuar me ushqime apo medikamente të tjera, por ndalohet lëvizja lirë këmbësorëve pa ndonjë arsye. E kuptoj mirë, si do faleminderit për gjitha informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Ndërkohë sot më herët ka qenë lideri i opozitës Lulzim Basha, i cili ka kërkuar qeverisë të shpallë menjëherë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në të gjithë vendin. Ai bëri apele edhe për mbylljen e bizneseve me dënd si njerëzish, si call center, fasoneri dhe fabrika. Lideri i opozitës Lulzim Basha i ka bërë thirrje qeverisë të shpallë gjendjen e emergjencës në të gjithë vendin. Basha ka theksuar se në këtë situatë janë të nevojshme masa të menjëhershme e drastike. Menjëherë të shpallë gjendjen e emergjencës fatkeqësisë natyrore në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe të urdhëroj menjëherë mbylljen e çdo biznesi me prani të madhe dhe të dendur punonjësish. Këto janë hapa që shpëtojnë jetë dhe koha për të vepruar është tani. Lideri i opozitës ka kërkuar që buxheti i shtetit të orientohet vetëm drejt shëndetësisë e ndihmës ekonomike për bizneset e qytetarët. Thirrja ime është menjëherë të ndërpritet çdo shpenzim tjetër, të ndërpritet çdo transferim tjetër nga thesari dhe të gjitha parat e taksapaguesve shqiptar të shkojnë për shëndetin e shqiptarëve, të shkojnë për nevojat akute ekonomike me cilat përballet një numër i madh njerëzish i cili mund dhe do të vijë në rritje. Por lideri i opozitës Basha ka dhënë një mesazh edhe për qytetarët shqiptar. Dua po kështu t'ju bëj një thirrje nga zemra, të respektoni pik për pik udhëzimet e detajuara sot nga policia e shtetit për të vazhduar në mënyrë të disiplinuar distancimin social si një nga mjetet më të fuqishme për ndalimin dhe ngadalësimin e përhapjes së virozës dhe të efekteve të saj shkatërruese. Në komunikimin e tij, Basha ka zgjedhur të përcjellë edhe mesazhe pozitive për situatën. Të dashur bashkëqytetarë, këto janë kohët më të vështira që kemi jetuar në një kohë shumë të gjatë. Po unë kam bindjen e thellë se me të njëjtën forcë që ka karakterizuar gjatë gjithë historisë tonë, me besimin në Zot dhe me mbështetjen të njëri tjetri, do ta kalojmë të keqe dhe të gjithë bashku si një familje madhe do të mund të krenohemi për jetët që kemi shpëtuar, për shembullin që kemi dhënë, për fëmijët tanë dhe mbi të gjitha për një Shqipëri të nesërme me normalitet, me mirësi, me pozitivitet. Malizi raportoi sot viktimën e parë nga koronavirusi, një burr 65 vjeçar ndroi jetë pasi vuante edhe nga sëmundje të tjera, ndërkohë numri i infektuarve u rrit edhe në Kosovë dhe Serbi. Në kulmin e pandemisë koronavirusit, autoritetet deklarojnë se Covid-19 nuk transmetohet përmes produkteve ushqimore. E vetmja masë që duhet marrë sipas tyre është ruajtja e higjienës dhe shmangja e kontakteve. Autoritetet europiane të sigurisë ushqimore kanë siguruar konsumatorët se nuk ka asnjë mundësi që virusi Covid-19 të transmetohet nëpërmjet produkteve. Institucionet kanë konfirmuar se pas provojave me shpërthimet e mëparshme epidemike, siç ishin SARS dhe MERS, u pa se transmetimi përmes konsumit të ushqimit nuk vërtetohet dhe se deri më tani nuk ka asnjë provë që koronavirusi është i ndryshëm nga viruset e tjera.
Ky konstatim bëhet i ditur edhe nga Qendra Europiane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, por edhe nga Instituti Federal Gjerman për vlerësimin e riskut. Gjithashtu edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë pretendon se nuk ka prova të tilla, por në mungesë të njohurive të plota nga ky virus, OBSH ka rekomanduar marrjen e disa masave, përmbajtjen e distancave apo larjen e shpeshtë të duarve. Nisur nga kjo situatë, edhe Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Shqipëri apelon për përdorimin e masave mbrojtëse në tregtimin e produkteve ushqimore, duke përdorur doreza apo duke pranuar jo më shumë se një individ në dyqane. Sipas AKU-s, çdo staf i njësive ekonomike duhet të afishojë masat brenda ambienteve të punës. Një prej tyre është edhe eliminimi i prerjes së bukës, si dhe shmangja e kësaj aparature në njësitë e tregtimit. Komunikimi online është zgjedhur nga Kuvendi për të rikthyer veprimtarinë parlamentare. Deputetët protestojnë sistemin e ri e shumë shpejt do të punojnë nga shtëpitë e tyre. Parlamenti do të punojë online gjatë kohës që Shqipëria po përballet me koronavirusin. Administrata e Kuvendit po përgatit infrastrukturën e nevojshme për të organizuar mbledhjet e komisioneve parlamentare më pas të seancës online. Kuvendi i Shqipërisë ka zgjedhur platformën për komunikimin online Webex, të njëjtën që gjatë këtyre ditëve kanë përdorur për të zhvilluar mbledhje edhe institucionet e Bashkimit Evropian. Deputetëve ju shpërndar manuali i përdorimit e gjatë javës së kaluar ata kanë zhvilluar prova të mbledhjes së komisioneve. Kjo është një foto nga prova që ka zhvilluar Komisioni i Ligjeve me deputetët që këtë herë janë lidhur online nga shtëpitë e tyre. Por mësohet se testimet të sistemit kanë zhvilluar edhe komisionet e tjera. E ndërsa testimi ende vazhdon, deputetët socialistë janë lajmëruar se së shpejti do të fillojnë mbledhjet online të komisioneve. Të gjitha aktet normative të miratuara nga qeveria gjatë këtyre ditëve në lidhje me masa ndaj koronavirusit duhet kalojnë në parlament brenda 45 ditëve, e për këtë arsye mbledhjet e parlamentit bëhen të domosdoshme. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian pritet të ndezin dritën jeshile për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ministrat e jashtëm të Unionit do të njihen nesër me draftin, i cili parashikon kushtet e njohura tashmë të Bundestagut për Tiranën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.